Them se ka shumë arsye pse këtij debati nuk I shkohet deri në fund. Pikpamja ime është se shumë njerëz janë të implikuar personalisht prej dosjeve. Pyetjes nëse ato duhet të hapen tani apo të pritet për më vonë, unë do t'i shtoja edhe faktin që Shqipërisë, më tepër se sa hapja e dosjeve do t'i duhej një zhvillim politik dhe ekonomik I qëndrueshëm. Me sa kuptoj, profesor, jeni duke I sugjeruar klasës politike shqiptare të hapin në dosjet? Ajo çfarë unë mund të sugjeroj është pikërisht se stabiliteti është I nevojshëm ende. Shqipëria po ecën drejt këtij stadi. Ka edhe një problem tjetër. Nëse garantohet se hapja apo edhe studimi I dosjeve do të jetë objektivisht, kam javë dilema. Hapja e dosjeve të bëhet pjesërisht apo në një mënyrë specifike për një target personash. Kjo mund të çojë në zhdukje nëse vërtetës së pastër të thelbit të saj. Mendoj se Shqipëria duhet të presë edhe ca në mënyrë që të forcojë edhe stabilitetin politik në një shkallë më të lartë. Në kushtet ekzistuese hapja e dosjeve mund të ketë ndikim të ndjeshëm negativ në jetën aktuale. Dikush tjetër mund të argumentojë të kundërtën, por unë po mendoj për të mirën e situatës politike të Shqipërisë. Le t'ja lëmë së ardhmes. Është një proces që e kanë kaluar në kohën e duhur të gjitha vendet e lindjes dhe kanë të nevojshme ta kalojnë. Në ish Gjermaninë lindore, atje ku dosjet janë hapur masivisht, efekti nuk ka qenë krejt pozitiv. Unë dua ta përsëris argumentin se në Shqipëri duhet të pritet edhe pak. Është shumë e rëndësishme të arrihet së pari stabiliteti politik dhe zbatimi I drejtë I ligjit.